Studimi, nëse stërviteni me pesha më të lehta ju rriten muskujt më shumë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një studim i ri ka treguar se si mund të rrisni masën muskulare duke shpenzuar gjysmën e kohës së zakonshme në palestër, raporton Nëse. Studimi i autorizuar nga profesori i Universitetit Edith Cowan, Ken Nosaka, zbuloi se kontraktimet eksentrike të muskujve, kontraktimet që ndodhin kur një muskul zgjatet ndërkohë që pesha është më e ulët, janë më efektive në ndërtimin e madhësisë. Mëtej, studimi, i cili u botua në Gazetën Evropiane të Fiziologjisë së Aplikuar, zbuloi se rritja e muskujve mund të bëhet duke bërë gjysmën e numrit të përsëritjeve. Ky studimi fundit tregon se ne mund të jemi shumë më efikas në kohën që kalojmë duke ushtruar dhe ende shohim rezultate të rëndësishme duke u fokusuar në kontraktimet e çuditshme të muskujve, tha profesori Nosaka. Profesor Nosaka sugjeroi se marrëdhënia midis muskujve tan dhe aktivizimit të trurit mund të jetë çelësi pas gjetjeve. Kontraksionet e çuditshme mund të aktivizojnë trurin më shumë, tha ai, duke shtuar se duhet përqendrim më i madh në fokusimin në uljen e peshave. Ne tashmë e dim se një tkurje ekscentrike e muskujve në ditë mund të rrisë forcën e muskujve nëse kryhet 5 ditë në javë edhe nëse është vetëm 3 sekonda në ditë, por kontraktimet koncentrike, ngritja e një peshe ose izometrike, mbajtja e një peshe nuk ofron një efekt të tillë, tha profesor Nosaka. Profesor Nosaka rekomandon përdorimin e dy duarve për të kryer elementin koncentrik të lëvizjes dhe uljen e njërës dorë, në ushtrimet e mëposhtme, bicep curls, overhead extensions, front raises dhe shoulder press. Përsa i përket këmbëve, profesor Nosaka tha se e njëta teknik mund të aplikohet për knee extensions, leg curls dhe calf raises.